Në kuadrë të nismës kundër informalitetit dhe evazionit fiskal, Drejtoria Rajonale Tatimore Dibër, në bashkëpunim me institucionet e tjera që si pas ligjit për katës të qeverisë janë të përfshira në këtë aksion, po vepron me 15 grupe pune, përkatësisht me nga 2 inspektor në të gjithë qarkun e Dibrës në përmbushje të kësaj nisme. Burime nga kjo drejtori bëjnë me dije se deri tani, bilanci i masave të marra nga kontrollet e ushtruara nga këto grupe pune rezultojnë se janë kontrolluar 1400 subjekte, janë gjetur me shkelje 128 subjekte, janë gjobitur 140 subjekte, janë konfiskuar 10 subjekte, si dhe janë gjetur 58 punonjës të pa deklaruar. Për të marrë një informacion më të detajuar, ju drejtuam me mikrofonin e televizionit të Burqizës, drejtorit të Drejtorisë Rajonale Dibër, Dionis Ymeri. Atëherë në 2 muajt e parë të luftës ndaj informalitetit dhe evazionit fiskal, qarku Dibës ka pasur rezultate shumë pozitive, ecuria duket mjaft mirë në regjistrimin e subjekteve, janë regjistruar edhe 700 subjekte të reja, çka do të thotë që përkthehet fare mirë edhe në regjistrimin e punonjësve informal. Janë bërë rreth për 2 muajt janë bërë rreth 1400 kontrole, janë gjobitur rreth 1140 subjekte. Kuptohet gjobitjet e vijnë nga ndryshme, mos përdorim kuponit tatimor, mos përdorimi i kasave, por gjithsesi në përgjithësi trendi duket pozitiv dhe ndërgjegjësimi i subjekteve duket në rrugë të mbarë. Duke përfituar nga rasti, në fakt duhet bëja thirrje të gjithë subjekteve që përdorin dëftesat tatimore, momentin që kanë marrë kasat, duhet bëjnë të gjithë hedhjet e dëftesave tatimore, të xhirove për kasat që kanë bërë deri në momentin që kanë marrë kasën, t'i hedhin në xhiron në kasë, në mënyrë që të bëhet transmetimi online në Drejtorinë Rajonale të Tatimeve. Grupet e kontrollit janë gjithmonë në terren. Kemi nisur dhe monitorimet nga zyra për subjekte specifike të cilat po monitorohen çdo ditë në lidhje me ecurinë e xhirove, në mënyrë që informalitetit të vijë drejt minimizimit. Në situata në përgjithësi, për këto 2 muaj ka qenë në një trend pozitiv, ashtu siç e thash. E rëndësishme është për të përmendur është faktori kryesor në lidhje bashkëpunimit të biznesit me tatimet. Nuk është qëllimi kryesor gjobitja e subjekteve. Qëllimi kryesor është ndërgjegjësimi gjithë secilit në mënyrë që i gjithë zinxhiri ekonomik të funksionojë në mënyrë më të duhur nga biznesi më i madh deri te konsumatori final. Dhe normalisht, si në mënyrë që informaliteti të minimizohet, do të thotë që të ardhat e buxhetit të rriten, kalojnë pastaj të cilat investohen në rritje pagash, rritje pensionesh dhe më tej. Për ta përfunduar, unë nuk do të shtoja gjë, operacioni vazhdon. Mendojmë që rezultatet vjen gjithmonë në rritje, pasi edhe tashmë ka filluar pjesa inteligjente dhe jo vetëm fizike në kontakt me bizneset, që i bëjë thirrje bizneseve të jenë sa më produktiv në punën e tyre dhe sa më korrekt me ligjin.